Përshnes shok, tash e kanë radhën shalet angleze. Janë nga numri 16, më falni, nga numri 13 deri në numri 16. Për shembull, kjo është 15-she, 15-she. Kjo mund të jetë a 12-she, a 13-she, nuk e di, por është më shumë për puni. Kjo tjetra është 14, 15, kjo është 14-she. Kjo këtu është nuk është lëkur, por është kështu si tip gomoshit, a nuk e di saksisht, po është shumë e lehtë. Është Vintec, mark. Ë, do të thonë kjo është 13, 14. Kjo është 14, 15, 14, 15, derisa kjo është dikun te 12-shja. Këta janë pa kamsa, ata janë me kamsa. Nga një shtruje nuk është problem, po edhe kamsat shpresoj se i kompletoj, se kështu i kam ble. Atëherë, kështu si që janë, si që shikut, vetëm 180 euro copa shok. Me kamsa dhe me një shtroje, 180 euro copa. Pa marrë parasysh se cilën merri, 15, 13, 14, nuk ka lidhje e punë. Pra, i keni me 180 euro copën, ju vinë deri në Shkodër, si që shikoni. Të përdoruna, por originale. Me post, me transport deri në Shkodër me 180 euro copën. Ju pres të interesumit vetëm në WhatsApp. Aty ju pres. Respekte, më kaloshi sa më gëzuar.